Pasigurit ndaj dozave anti-Covid kanë bërë që shumë prindër të mos I vaksinojnë fëmijët e tyre. Vetëm 3.5% e moshave nga 12 deri në 16 vjeç në Shqipëri kanë marrë vaksinën kundër koronavirusit. Specialistja Institutit të Shëndetit Publik, Genda Qiriako, thot se hezitimi I prindërve vjen për shkak të keq informimit. Hasim rezistencë, ka hezitime, por do të thoja që ende ka shumë nevojë për të punuar në mënyrë që të bindim pra prindrit. Dhe aktualisht ne kemi nisur një fushatë ndërgjegjësimi në shumicën e rrethëve të Shqipërisë. Ajo që na bën përshtypje është që prindrit vetë janë gjithë vaksinuar, pra e din rëndësinë e vaksinimit. Hezitimi lidhet ndoshta edhe me keq informimet. Frika e prindrëve lidhet me sigurinë. A janë sigurt të këto vaksina për fëmijët? Dhe ajo garancia që ne japim është e para njëherë eksperjenca personale, ne përgjithësi jemi profesionistë që I kemi vaksinuar gjithë fëmijët tanë. E dyta, besimi që kemi tek shkenca. Bëhet fjalë për një proces rutinë, proces të cilin fëmia e fillon që në lindje. Pra kjo nuk është një fenomen I ri, I sapo ndodhur në Shqipëri, është një fenomen global. Vaksinimi është një program pra që po zbatohet kudo dhe nuk kemi pasur asnjë lloj referencë për efekte anësore të rëndësishme. Një tjetër arsye që ka sjellë rënje të interesit për të vaksinuar, sipas specialistëve, është dhe e qetësimi I situatës epidemiologjike në vend. Aktualisht në Shqipëri ka një numër të ulët të infektuarish. Në të gjithë vendin të prekurit aktiv kanë zbritur në 382 persona, ndërsa Dibra dhe Lezhë prej ditësh kanë dalë nga harta e qyteteve me të infektuar. Ndërkohë ndihmë të specializuar në spitalin COVID-3 po marrin 8 pacientë. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.